السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اس وقت میں حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ کے سوت دو تی ترگو ادی سنجاڑیے تفصیلات حضرت کلیفی دیوت رضی اللہ عنہ کرفیر رہ مصیبت پرمتو علیہ السلام këto ngjarje sillen rreth nderimit dhe respektit të Mesihut të premtuar alayhis salam ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pra Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu rfen se një herë ndërsa Mesihu premtuar alayhis salam po priste në stacionin e trenit të Lahorit, aty mbriti edhe pandit Lekrami dhe përshëndeti. Me që pandit Lekrami gëzonte një status të veçantë në komunitetin Arja dhe ishte një prej figurave qëndrore të kësaj bashkësie, andaj ata persona që e shoqëronin Mesihun e premtuar alayhis salam u gëzuan shumë se Lekrami kishte ardhur për ta përshëndetur Mesihun e premtuar alayhis salam. Por Mesihu premtuar alayhis salam nuk i kushtoi asnjë vëmendje, duke kujtuar se ndoshta Mesihu premtuar alayhis salam nuk e kishte vërejtur se pandit Lekrami e përshëndeste. Shokët e tij i tërhoqën vëmendje, por ai u përgjigj me një pasion të fuqishëm se a nuk i vjen turp, a nuk i vjen turp atij që mua më përshëndet ndërsa përbuzet dhe që sëndis me prisin tim. Pra ai nuk përfili as pak se ka ardhur Lekrami. Për njerëz të zakonshëm kjo është arritje e madhe nëse rastisen për të takuar me njerëz të shquar, madje kushtojnë vëmendje të veçantë për njerëz të tillë, ndërsa nuk i marrin në konsiderat njerëz të thjeshtë. Duke cekur këtë ngjarje në një rast tjetër, Hazrat Kalifi Dyutre dhe Retrano komentoi se fal respektit dhe nderimit që Lekrami gëzonte në komunitetin Arja, shumë kush e konsideronte prender takimin me të. Por ja, shikoni sedrën e Mesihut të premtuar alayhis salam, Lekrami i vjen vetë për ta takuar, ndërsa ai përgjigjet hiq dorën nga përbuzja dhe ofendimi ndaj prisit tim sallallahu alaihi wasallam. E pastaj e ja të takohemi. Kjo ngjarje jo vetëm që tregon për sedrën e madhe që kishte Mesihu premtuar alayhis salam ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, por na mëson se ne nuk mund të fitojmë respekt dhe nder duke përshëndetur njerëzit e mëdhen, por nevojitet që të kushtojmë të njëjtën vëmendje
edhe njerëzve të varfër. Ajo që është esenciale është sedra dhe digniteti njeriut. Nëse dikush përdor fjalë të pahishme kundër të dërguarit të Allahut sallallahu alajhi wasallam, atëherë pavarësisht statusit të lartë që ai mund të gëzojë në shoqëri, ne nuk kemi asnjë nevojë të tregojmë vëmendje për të. Megjithatë, kjo çështje ka disa këndvështrime. Hazrat Kalifi Diut radhiyallahu anhu, duke rëfyer një ngjarje tjetër, ndalet të sjellja dhe dashuria e Mesihut e premtuar alayhis salam ndaj fëmijëve të tij. Ai ishte aq i dashur dhe i kujdesshëm për fëmijët e tij, saqë askujt nuk i vinte ndërmend se ai edhe mund të zemërohet me ndonjërin prej tyre. Ai rëfen se ishim të vegjël dhe mendonim se Mesihu premtuar alayhis salam kurrë nuk zemërohet. Dashuria e tij ndaj fëmijëve ishte aq e thellë se Molvi Abdul Karim Sahibi radhiyallahu anhu rafen se një herë Mesihu premtuar alayhis salam u ankua për dhimbje në brin. Aty u bë pak masazh, por nuk pati asnjë rezultat. Por kur u kontrollua mirë, u gjet një copë tull nga xhepi i tij, që e shqetësonte vazhdimisht. Kur ne e pyetëm se si kishte përfunduar ajo copë tull në xhepin e tij, ai u përgjigj se këtë më kishte dhënë Mahmudi, pra djali i tij. Pra ai u përgjigj se këtë më kishte dhënë Mahmudi, duke thënë se të ruaj atë, andaj e futa në xhep, që t'i jepja kur ta më kërkonte. Molvi Abdul Karim Sahibi ja kërkoi Mesihut e premtuar alayhis salam atë copë që të mbante me vete, por Mesihu premtuar alayhis salam nuk e pranoi dhe e mbajti me vete. Pra e tillë ishte dashuria e tij ndaj fëmijëve. Hazrat Kalifi Diut radhiyallahu anhu tregon se Mesihu premtuar alayhis salam ne të gjithë na donte, por vllahën tonë të vogël Mirza Mubarak Ahmedin e donte veçanërisht. Ne kujtonim se një dashuri e tillë nuk i ngjallte askush tjetër, por prapse prap ajo arriti të krahasohe me dashurinë e të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam. Pra ai thotë që ne kujtonim se një dashuri e tillë nuk i ngjallte askush tjetër, por prapse prap ajo nuk arriti të krahasohe me dashurinë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kur ky djal i lastuar për shkak të ignorancës dhe mosdijes së fëmijërisë shprehu disa fjalë të pahishme për të dërguarin e Allahut sallallahu alajhi wasallam, Mesihu premtuar alajhi wasallam ndëshkoi fizikisht. Njëherë komuniteti Arja zhvilloi një konferencë madhore në Lahore, ku ishte ftuar edhe Mesihu premtuar alajhi wasallam për pjesëmarrje. Organizatorët e konferencës kishin premtuar se nuk do të lejohen fjalë të pahishme apo ofenduese ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Por gjatë konferencës ju drejtohen sharjet e përbuzjet profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Disa antar të xhamatit ton gjithashtu kishin marrë pjesë në këtë konferencë, kur Mesihu premtuar alaihi wasallam mësoi se në këtë konferencë ishte përbuzur dhe përqeshur figura e lartë e profetit sallallahu alajhi wasallam, atëherë ai i tha Mulvinurdin Sahibit, të cilin respektonte shumë dhe i cili kishte marrë pjesë në këtë konferencë, se si e duroi sedra e tij të qëndronte atje dhe pse nuk u largua nga konferenca. Mesihu premtuar alajhi wasallam ishte aq i zemëruar se duke sikur nuk do të mërzite prej tij. Pra Mesihu premtuar alayhis salam ishte aq i zemëruar se duka sikur do të mërzite prej tij për gjithmonë. Molvi Sahibi u përgjigj se huzur, më falni për gabim. Mesihu premtuar alayhis salam i tha, "Ash gabim ky që të përbuzet i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe ju të qëndroni atje?" Hazrat Kalifi Diut radhiyallahu anhu gjithashtu shton se edhe un isha bashkë me Zot Molvi Nurdin Sahibit radhiyallahu anhu në atë konferencë. Dhe Mesihu premtuar alayhis salam më qortoi rënd se përse kishe ndenjur atje.
ata që akuzojnë se Maadhalla Mesih Premtullah Sallam e konsideronte veten më i lartë se i dërguari i Allahut Sallallahu Alaihi Wasallam, a mund të përballojnë këtë soi ndjenjash dhe pasionesh? A sikur këta vështrofshin dashurinë e tij, dashurinë e tij të cilëtër ndaj Muhamedit Sallallahu Alaihi Wasallam. Duke rëfyer rreth debatit të famshëm që Mesih Premtullah Sallam bëri me priftin Abdullah Athem, ai shkruan se kjo debat që më vonë u botua me titullin Gjenge Mukaddes, do thot, do me thënë, lufta e shenjtë, u zhvillua kur ai kishte bërë deklaratë se është mësi i premtuar dhe hoxhëlarët gjithashtu kishin lëshuar fetven e mosbesimit të tij, duke shpalur se ai është i denjë për vrasje. Gjemati nuk gëzonte as këtë paqe që kemi sot, pra kjo shkrim është i vitit 1923. Gjendja e gjithë gjematit në atë kohë ngjasonte me gjendjen e tyre ahmedianëve që jetojnë në pakicë dhe përballohen me kushte të ashpra nga muslimanët e tjerë. Në atë kohë, disa të krishterë u kishin bërë thirrje muslimanëve për debat, kurse ata ju lutën Mesihut e Premtullah Selam, pra muslimanët ju lutën Mesihut e Premtullah Selam që ai të ballafaqohej me këta të krishterë në mbrojtjen e Islamit. Mesihu Premtullah Selam e pranoi këtë kërkesë aty për aty. Edhe pse hoxhallarët musliman kishin zer vendim kundër tij për mosbesimin dhe për vrasjen e tij, Mesihu Premtullah Selam për vendosjen e dinitetit të Profetit Sallallahu Alajhi Wasallam, për ngritjen e nderit të Islamit dhe për vendosjen e njohshmërisë së Zotit pranon këtë kërkesën e muslimanëve dhe shkon jashtë kadianit për këtë debat. Pra ishte pikërisht kjo sedër për besimin që ai nuk mori në konsiderat asnjë nga këto shkaqe. Ky është një debat i gjatë që zgjati 15 ditë. Në fund të këtij debati, Mesihu Premtullah Selam bëri një lutje dhe përcaktoi një kriter për të gjetur të vërtetën. Ai gjithashtu njoftoi për një profetësi. Mesihu Premtullah Selam, duke parashtruar këtë profetësi, shkruan: kur ju luta Zotit me mallëngjim të fort dhe nga shërim të thell që të gjikonte në këtë qështje, ne jemi robër të përullur që nuk bëjmë dot asgjëp pa vendimin tënd. Atëher ai dha këtë shenje si si hariq se ajo pal e cila po përdor gënjeshtra qëllimisht dhe ka lënë Zotin e vërtet si pas ditve të këti debati, pra duke llogaritur një muaj për çdo ditë, do të bjerë në humner brenda 15 muajve dhe do të poshtrohet rënd vetëse të pendohet, ndërsa pala e sinqert që bazohet në realitet dhe i beson Zotit të vërtet dhe do të gëzohet e do të ndërohet me lavdi. Ishte Mesihu Premtullah Selam që i beson të Zotit të vërtet, ndërsa të krishterët e kishin marrë Jezusin në vend të Zotit dhe debatonin për këtë. Hazret Kalifi Dyut rëdhetërën tregon se ai tregon dy ngjarje lidhur me këtë debat. Ai thot: profetësia dhe paralajmërimi i Mesihut të Premtullah Selam rreth Abdullah Athemit këluan afatin e 15 muajve dhe Athemi nuk pësoi asgjë. Atëherë njerëzit filluan të ngrinin zëra, duke aluduar se profetësia e Mirza Sahibit doli e reme. Njëherë disa persona përbuzën këtë profetësi në oborin e Nevabit të Bahavelpurit dhe thanë se shiko, Athemi është ende i gjallë. Në atë moment aty gjendja dhe Xhaxha Ghulam Farid Sahibi i Qaqra Sherifit dhe mbreti ishte ndjekësi i tij. Gjatë bisedës, edhe mbreti mbështeti këtë bisedë se sigurisht kjo profetësi kishte dalë e rreme. Duke dëgjuar këto fjalë, Ghulam Farid Sahibi reagoi me njëherë me vrull dhe i tha mbretit se kush thot se Athemi është i gjallë? Unë po e shoh kufomën. Duke dëgjuar këto fjalë, mbretin e zuri heshtja. Hazret Kalifi Dyut radhiyallahu anhu tregon, ai komenton se disa njerëz edhe pse duken të gjallë, por me të vërtet janë të vdekur, ndërsa disa duken të vdekur, por janë të gjallë.
Ai që jep shpirt për hir të Zotit, fiton amshim dhe mbetit i gjallë. Po kështu, shumë njerëz se shtiren si të gjallë për besimtarët që shohin nga syri shpirtëror, duken si të pajetë. Thuhet për një njeri të dëlirë se ai jetonte në varrez midis varreve. Dikush e pyeti, pse jeton këtu midis të vdekurve, duke lënë të gjallët? Ai u përgjigj, në qytet unë shoh vetëm të vdekurit, ndërsa këtu shoh njerëz të gjallë. Pra, nuk është puna e çdo kujt të dallojë midis të vdekurve e të gjallëve shpirtërisht, por besimtari i sinqert duhet të orvatet për të fituar këtë aftësi, sepse dallimi midis të gjallëve e të vdekurve fitohet përmes syrit shpirtëror. Dua të shtoje se Abdullah Athemi jo vetëm që i kishte ardhur vdekja shpirtërore, por edhe ajo natyrore, dhe pikërisht sipas fjalëve të profecisë. Ndonëse ai fitoi pak afat, por edhe ky afat kishte disa shkaqe që Mesihu Premtullahu Selam ka shpjeguar qartë. Duke komentuar profecinë Athemit, Hazrat Kalifi dytë radhiyallahu anhu thotë se besimtari duhet t'i mbështetet gjithnjë Zotit, sepse është ai që ka në dorë gjithçka. Ne kemi për detyrë ta veprojmë, mendojmë dhe ta shprehim vetëm atë që na ka porositur Zoti. Kur Mesihu Premtullahu Selam njoftoi për profecinë rreth Athemit dhe përfundoi edhe afati brenda të cilit duhet të përmbushej profecia, unë isha vetëm 6 apo 7 vjeç. Mbaj mend mjaft mirë atë vend ku ndodhe libraria në Kadian, pranë së cilës parkohe motori. Në dhomën perëndimore, Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu anhu jepte vazin e Kuranit dhe drejtonte klinikën e tij. I ndjer past Molvi Kutbuddin Sahibi në fund të jetës së tij gjithashtu ushtronte profesionin e mjekut në të. I ngjitur me këtë klinik ishte një magazin ku mbaheshin librat dhe në kohën e Mesihut të Premtuar Selam ajo shërbente edhe si shtëpshkonje. Librat që dilin nga shtypi vendoseshin atje, megjithatë aty qëndronin edhe nxënësit e kalifit të parë radhiyallahu anhu. Atëherë vinin shumë pak njerëz në Kadian dhe ata që vinin mbeteshin nxënësit e Hazrat Kalifit të parë radhiyallahu anhu. Kjo ishte medresia e aso kohë në të cilën Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu anhu jepte mësime. Nxënësit e tij shërbenin edhe në xhamat. Unë mbaj mend shumë mirë se isha shumë i vogël kur përfundoi afati i profecisë së Athemit. Ndoshta bëhet fjalë për fundin e vitit 1894 apo fillimin e 1895-s. Isha afërsisht 5 vjeç e gjysëm apo 6 vjeç. Isha shumë i vogël, prandaj nuk kuptoja gjëra, por nga ngjarjet dhe kujtimet e mia sot kuptoj se ditën kur do të përfundonte afati i profecisë së Athemit, pra të përfundonin 15 muaj, duke sikur kishte pllakosur një menzur në Kadian. Njerëzit po faleshin me të qara dhe luteshin me dënes për vdekjen e Athemit. Pra flas për kohën midis faljeve të qindis dhe akshamit. Pastaj erdi koha e akshamit dhe Mesihu Premtullahu Selam udhëhoqi namazin e akshamit. Pas faljes ai qëndroi me antar. Unë në atë moshë nuk vija aq shpesh në xhami, por atë ditë kam ndenjur edhe unë në atë kuvent. Mesihu Premtullahu Selam shprehu paknatësinë ndaj sjelljes së atyre besimtarëve që luteshin me ngashërime dhe qanin me dënes. A i tha se kush mund të ketë më shumë seder për fjallën e ti se sa Zoti. Nëse Zoti madhërishëm na ka premtuar se ashtu do të ndodhë, atëherë duhet të jemi të bindur për këtë. Por nëse ne e kemi keq kuptuar fjallën e Zotit, atëherë ai nuk është i detyruar të vendosë si pas keq kuptimit tonë.
Detyra jona është se derisa kemi pranuar një person për Zotit, atëherë duhet t'i besojmë. Fjala e Zotit do të përmbushet patjetër. Huzuri shton se sigurisht ajo profecia u përmbush në mënyrë madhështore. Profecia u shtye për shkak të pendimit të Athemit, por përfundimisht ai u bë pre e asaj profecie. Mesih Premtule Salam, duke shpjeguar profecin rreth Athemit, shkruan: Gjimati unë duhet të kuptoj mirë këtë çështje. Me të dëgjuar këtë profeci, Athemi me njëherë nxori gjuhën dhe i kapi veshët me duar, u dridh i tëri dhe i zverdh fytyra. Të gjithë të pranishmit dëshmuan pendimin e tij. Pastaj e zuri frika dhe ai ende nga qyteti në qytet. Ai hoqi dorën nga kundërshtimi dhe nuk botoi më asnjë shkrim kundër Islamit. Kur i bëm thirrje kundrejt një çmimi të konsiderueshëm që të bënte be, ai nuk e pranoi. E kështu, për shkak të fshehjes së një dëshmie të qartë, ai e gjeti vdekjen sipas fjalëve të profecisë. Huzuri shton se ndonse Athemi fitoi pak afat, por për shkak të mos shfaqjes së shenjës i erdhi fundi. Nëse këto fakte i paraqesim ndonjë të krishterit të panshëm, ai nuk ka çare tjetër vetëse ti pranoj ato. Prandaj është detyrueshme të dim çështje në këtë mënyrë dhe të studiojmë edhe libra. Prandaj është shumë e rëndësishme të lexojmë librat e mesyhet të premtuar selam. Pastaj Mesiu Premtule Selam në një vend tjetër shkruan: Kjo profeci ishte e kushtëzuar. Athemi ishte i friksuar dhe ende qyteti në qytet. Nëse me të vërtet i beson të Zotit, atëherë çfarë do të thotë kjo frikë? Por përpos gjithë kësaj, kur ai e fshehu të vërtetën dhe deshi të devion të botën, sepse fsheja e së vërtetës mund të ngatruje personet të paditur, prandaj Zoti i lartësuar si pas premtimit të ti të vërtet, e largoi atë nga kjo botë. Brenda 7 muajve pas botimit të njoftimit të fundit, fundit që i friksohe dhe binte lartë e poshtë, përfundimisht e zuri. Unë nuk kuptoj se çfarë vështirësish mund të i hasin njerëzit në çështjen e Athemit. Provat janë ashtë të fuqishme, por ata prapë se prapë këmbën golin në mohim. Gjukatat lëshojnë vendimet e ekzekutimit vetëm duke u bazuar mbi provat të qarta. Pra shenja e Athemit ishte shumë e madhe dhe shpalja që parashikonte e qartësisht këtë nga tres ishte botuar për para në librin Brahin e Mëdje. Mësui për Mëtullë Selam pastaj shkruan: Fjalet e profetësis shprehin qartësisht se me kusht që të mos anohe nga e vërteta. Këtu nuk përmendet se të bëhet musliman. Ai para kësaj e kishte përdorur fjalën Dejjal për të dërguarin e Allahut sallallahu alajhi wasallam. Dhe pikërisht kjo ishte arsyeja e debatit. Pastaj kur i lexova fjalët e profecisë, ai sa kaq i kapi veshët dhe i tha: "Më falni, o nuk e quaj Dejjal." Njerëzit nuk kuptojnë se vetëm me qenë i krishterë apo i dhujtar nuk përbën shkak për ndëshkim në këtë botë. Për ndëshkim të tillë është caktuar dita e Kiametit. Ndëshkimi vjen gjithmonë pas arrogancës dhe paturpësisë. Po të mos tregohej arrogant Abu Xheli, nuk do të vihen në shënjestër të dënimit. Ndjekja e një doktrine të falsifikuar nuk përbën shkak për dënimin apo për profecinë. Profecitë bëhen kur dikush shkel kufit dhe tepron në arrogancë. Le të jetë i dhujtar fanatik, por derisa nuk shfaq arrogancën, nuk pason asnjë dënim. Nëse Zoti
ti dënon të njerëzit në këtë botë për arsye të tilla, atëherë çfarë do të bëhet në ditën e kiametit? Vendstrehimi përfundimtar për mohuesit është kiameti, kur do të vendoset për fatin e tyre. Gjatë këti debati, misionarët e krishterë kurdisën një intrigë për të poshtruar mesionin e premtuar selam. Ata gjoja ngritën një kurth që të turpuronin mesionin e premtuar selam. Por Allahu Madhërisëm u aktheu intrigën e tyre dhe ato i zuri ankth i papar. Këtu Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu rrëfen se Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu ta'ala anhu tregonte se gjatë përballjes me Athemit patën një situatë të vështirë që na hutoi mendje dhe na shastisi fare. Pra kur të krishterët nuk gjetën asnjë rrugdalje dhe nuk funksionoi asnjë plan, atëherë duke marr disa musliman, ata thurën intrigë. Kështu që morën disa të verbër, të shurdhër, të gjymtuar, sakat dhe të qallë dhe para se të fillonte debati i vendosën në një anë. Kur mbriti mesiu premtul selam, ata me një herë nxorën ata të verbër, të shurdhër, sakat dhe të qallë para tij dhe thanë se këto çështje nuk sjellin me diskutime. Ne debatuam mjaft. Tani ju pretendoni se jeni shembulltyra e Jezusit. Ndërsa Jezusi u falte shikimin të verbërve, të shurdhërve, u falte dëgjimin dhe të qalve u ashëron të pafsin e tyre. Ne për të shpëtuar nga mundimi kemi mbledhur disa të verbër, të shurdhër dhe njerëz të qal. Nëse me të vërtet jeni shembulltyra e Isait a.s., atëherë shërojni. Shërojni këta njerëz. Hazrat Kalifi i parë dhe tregonte se duke dëgjuar këto fjalë, në ram moralisht dhe e humbëm shpresën. Në zurin i breng dhe edhe pse dinim se këto janë vetëm fjalë boshe, por u mërzitëm se sot do të gjenë një arsye për të talur. Pra, të krishterët kanë gjetur një arsye për të talur. Por kur pam fytyrën e mesujt e premtul e selam, aty nuk ishte asnjë gjurmë të neveris apo të shqetësimit. Kur ata përfunduan së foluri, mesiu premtul e selam ju drejtua dhe tha: i nderuar prift, mesiu që unë besoje si pas mësimive të Koranit dhe shëmbulltyra e të cilit jam unë, nuk i shëron të verbërit, të shurdërit, sakatat apo të qalët. Kjo është besimi juaj, se Mesiu i shëron të verbërit fizikisht, të shurdërit fizikisht, e të qalat dhe të gjymtuarit fizikisht. Por libri juaj, Bibla, gjithashtu thot, se nëse dikush nga ju ka besim aqë sa një grimës të vogël, dhe ju e urdhëroni malin që të lëvizë nga vendi, ai do të ndroj vendin. Pra edhe mali do të ndroj vendin, dhe mrekullit që ka shfaqur Jezusi, do të tregoni edhe ju. Prandaj kjo pyetje nuk mund të më drejtohet mua. Unë mund të tregoj vetëm ato mrekulli që ka treguar prisi im Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Nëse ju më kërkoni ato shenja, jam plotësisht i gatshëm për t'i treguar ato. Për sa u përket këtyre shenjave që sipas jush ka treguar Jezusi, atë libri juaj ka qartësuar se çdo i krishterë që ka besim aq sa një grimcë e vogël mund të tregojë shenja dhe mrekulli njësoj siç ka shfaqur Jezusi. Prandaj keni bërë shumë mirësi që na keni shpëtuar nga mundimi dhe keni grumbulluar këta njerëz të verbër, të shurdhër, të qalë dhe të gjymtuar. Nëse ju keni besim, qofti barabartë me një grimcë, atëherë shërojini këta njerëz. Priftërinjt u shastisën nga një përgjigje e tillë dhe i tërhiqnin ata persona të gjymtuar prandaj. Pra kështu Allahu u alarson nderin të robërve të tij të dashur dhe u mëson përgjigje që habitin palën kundërshtuese. Duke folur për një zotëri që fillimisht e besonte shumë mesin e premtuar selam, por më vonë e mohoi dhe doli kundër tij, Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu rrëfen. Ai thot:
Në qytetin Ludiana jeton të një zotri me emrin Mir Abbas Ali. Ai e donte shumë Mesihun e Premtuar Selam. Kur u zhvillua debat midis Mesihut e Premtuar Selam dhe Molvi Muhammed Hussein Batalvi, atëherë Mesihu Premtuar Selam e dërgoi Mir Abbas Aliun me një mesazh te Molvi Muhammed Hussein Batalvi. Dhe kjo fundit e priti Mir Abbas Aliun me shumë respekt dhe nderim dhe tha: "I tha, ju jeni nga pasardhësit e profetit sallallahu alajhi wasallam. Jemi të gatshëm të bëjmë bejt në dorën tuaj. Por nga kjo nga ardh ka kjo mughal?" Pra, duke folur për Mesihun e Premtuar Selam. Nëse duhet të vinte ndonjë reformator, ai duhet të ishte sigurisht nga familja dhe pasardhësit e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Pastaj ai foli rreth sufizmit dhe figurave të kësaj rrymë. Me që Mir Abbas Aliu kishte shumë besim të sufit, andaj hoxhëllarët, duke folur për mrekullit dhe shenjat e dervishve, thanë se nëse Mir Sahibi me të vërtet është për Zotit, atëherë le të tregojë ndonjë mrekulli. Edhe ne do ta pranojmë që sot, për shembull, të kap gjarpër apo diçka të ngjashme. Kjo bisedë mbushi mendjen e Mir Abbas Aliut dhe ai, kur u kthye te Mesihu Premtuar Selam, i kërkoi një mrekulli që të bindeshin gjithë xhallarët. Mesihu Premtuar Selam tregonte se kur dëgjova fjalën mrekullie nga Mir Sahibi, e kuptova më një herë se xhallarët e kishin mashtruar atë. Mesihu Premtuar Selam e shpjegoi mjaft, por ai nuk e kuptoi asgjë. Dhe përfundimisht i iku gjithë besim, besnikëri dhe dashurinë ndaj Mesihut të Premtuar Selam. Hazrat Kalifi Diut radhiyallahu anhu, duke trajtuar këtë çështje në një vend tjetër, shkruan se Mesihu Premtuar Selam ishte lajmëruar për Mir Abbas Aliun se ai është njëri i dëlir dhe i sinqert, madje mori edhe një shpallje për këtë. Por meqë ai nuk dinte përfundin e tij, prandaj nuk arriti të kuptonte si një ditë ai do të ndronte besimin. Megjithatë, Zoti e njoftoi më vonë. Pra, dija njerëzore është mjaft e cekët dhe vetëm Zoti i Madhërisëm përfshin gjithçka. E askush nuk mund të arrijë dijen e tij. Hazrat Mesihu Premtuar Selam kishte marrë shpallje për Zotit për këtë Mir Sahib, dhe atëherë ai me të vërtetë kishte një lidhje besnikërie me Mesihun e Premtuar Selam. Në një shpallje ishin çmuar aftësitë e tij shpirtërore, por ai më vonë ndroi besimin. Disa njerëz i ngritën një akuzë Mesihut e Premtuar Alayhis Salam se përse Mir Abbas Aliu ndroi besimin, ndërkohë vetë Zoti e kishte vlerësuar atë. Atëherë Mesihu Premtuar Selam u përgjigj se sigurisht shpallja kishte lavdi për të. Pra, sigurisht shpallja përfshinte fjalë lavdëruese për të. Ndërsa fjalët e Zotit tregonin se ai kishte arritur disa veti shpirtërore, por kur ai i keq përdori aftësitë e tij shpirtërore, ju shfaq mendimasi dhe arrogancë, gjë që tërhoqi zemërimin e Zotit dhe shkaktoi largimin e tij. Hazret Kalifi i Diut radhiyallahu anhu komenton se lutja e surës Fatiha na tregon se hipokrizia dhe mosbesimi gjithmonë e kanë shoqëruar njeriun. Të dyja këto sëmundje e molepsin njeriun pasi që ai bashkohet me grupin Munam Ilej. Pra, prej atyre të cilve Zoti u ka bërë mirësi. Argumenti për këtë është se surja Fatihe përmend për hebrejnë dhe të krishterët, ndërsa të dyja këto grupe kanë pasur një gjendje të ulët pas mirësisë dhe bekimeve të Zotit. Pra, nëse grupi i bekuar dhe i favorizuar për Zotit nuk njeh drejt pozitën e tij, statusin e tij, atëherë për shkak të kësaj mendimasie, Zoti e përfshin midis atyre
që tërheqin zemrimin e ti ose janë të humbur. Prandaj duhet ta mbajmë këtë çështje gjithmonë parasysh, se kjo lutje që na ka mësuar Zoti i Lartësuar për të ruajtur nga ligësit dhe rënjet na tregon se duhet i lutemi vetëm Allahut që të mbetemi gjithmonë prej njerëzve të bekuar dhe të mos shfaqen kur pasojat e saj të këqija. Duke theksuar se sinqeriteti dhe fisnikëria e dikujt nuk bazohen në dijen e jashtme, ai shkruan se po të bazoheshin e përsia dhe fisnikëria vetëm në dijen e jashtme, atëherë pra dijen e dukshme, atëherë mazallah do të na duhet të përgënjeshtronim të gjithë të dërguarit e Allahut, sepse përballë tyre gjithmonë qëndrojnë dietar. Ata që ju kundërvun mësyrët të premtuar selam ishin pikërisht ata që për shkak të njohurive të tyre e konsideronin dietar të mëdhenj. Madje Molvi Muhammad Hussein Batalvi për shkak të urrëties i drejtoi mësyrët të premtuar selam duke shtuar emrit të tij epitetin në punës, pra për të treguar se ai është vetëm një nëpunës që di të shkruaj diçka për jo dietar. Ai gëzohej kur bënte këtë. Në lidhje me sinqeritetin, Hazrat Kalifi Dyut Rëdiletranë tregon se një herë ai futi një para Mesih Premtullahi Selam futi një zarf në një koli post. Në fakt, rregullat e postës aso kohe nuk e lejonin një gjë të tillë, por Mesih Premtullahi Selam nuk kishte dijeni për këtë. Drejtoria e postës e paditi për këtë shkelje, madje caktoi një prokuror që ai të ndëshkohej patjetër. Pala paditse këmbën ngulte për ndëshkimin, që të merrnin mësim edhe të tjerët. Avokati i Mesihut Premtullahi Selam e këshilloi duke thënë se shiko, kjo është çështje e zgjidhur. Koliposta nuk është hapur në praninë e dëshmitarve. Prandaj duhet të thoni se unë e kisha nisur zarfin veçmas. Këta vetëm nga inati dhe armiqësia po akuzojnë se e kisha futur zarfin brenda kolipostës. Mesihut Premtullahi Selam kur dëgjoi fjalët e avokatit, ai u përgjigj se kjo do të jetë gënjeshtër. Avokati i tha: "Por ju s'mund të shpëtoni ndryshe." Mesihut Premtullahi Selam i tha: "Sidoqoftë, unë kur s'mund të gënjej." Prandaj kur në gjykatë ai u pyet se a kishte futur në zarf, a kishte futur atë zarf në kolipost, ai u përgjigj: "Po asnjë ngroje, se po. Unë e kisha futur atë. Por unë nuk kisha dijeni për këtë rregull të postës." Atëherë prokuroria argumentoi gjerë e gjatë në mbrojtje të padis dhe kërkoi dënimin maksimal që ky rast të shërbente si shembull për edhe për të tjerët. Mesih Premtullahi Selam thot se me që fjalimi ishte në anglisht, prandaj unë nuk kuptoja asgjë veç se kur në fund të çdo argumenti gjykatës i rëzonte duke thënë no, no, do me thënë jo, jo. Përfundimisht mbaruan argumentet e prokurorisë, gjykatës i lëshoi urdhën e lirimit dhe tha se derisa personi i paditur ka treguar vetëm të vërtetën, atëherë edhe unë liroja nga të gjitha akuzat. Huzuri shton se ndonë se këtë ngjarje e kemi dëgjuar dhe lexuar 10 herë, madje vetëm unë e kam rrëfyer më shumë në shumë raste, por e lexon gjithmonë me ëndje. Kjo është një shembull i thjeshtë të sinqeritetit që Mesihut Premtullahi Selam na ka lënë për të ndjekur. Ata që shkojnë të atpiet duke sakrifikuar nivellet e sinqeritetit për interesat e tyre të ulta, duhet të reflektojnë rreth gjendjes së tyre. Në këto vende, perëndimore njerëzit për të fituar azilin dhe për të marrë fitime financiare nga kompanitë e sigurimit, përdorin lloj-lloj mënyrash
por muslimanët Ahmedian duhet të dinë se mënyra të tilla për fitime materiale nuk janë të denje për të. A janë të lejushme hajmalit? Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu tregon se Mesihu premtullahu selam shpesh tregonte për Ebu Hurera radhiyallahu anhu se vetia e të kuptuarit tek ai ishte në një shkallë më të ulët në krahasim me sahabët e tjerë. Hoxhallarët bën shumë zhurmë kundër kësaj thënie. Madje edhe sot pjesa dërmuese e haditheve, të cilat të krishterët nxjerrin në mbështetje të argumenteve të tyre, janë transmetuar nga Abu Huraira radhiyallahu anhu. Arsyeja është se ndonjëherë ai pa marr parasysh kontekstin e bisedës dhe pa e kuptuar mirë, transmetonte disa fragmente të bisedës. Ndërsa sahabët e tjerë kur rrëfenin diçka nga i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kuptonin edhe kontekstin e fjalës. Po kështu janë disa rrëfime rreth Mesihut të premtuar alaihi salam, transmetuar nga persona që nuk kishin aftësi të mjaftueshme për të perceptuar prapavijat e një ngjarje. E prandaj nganjëherë botohen disa transmetime që sjellin kritika dhe reagime nga të tjerët. Kështu që një herë ishte botuar një transmetim që tregonte se kur kishte mbetur vetëm një ditë nga përfundimi i afatit të profecisë rreth Athemit, atëherë Mesihu premtullahu selami kishte porositur disa persona të cilin aq kokra qiqër, pasi që i kishin fryrë pas leximit aq herë të filan surës të Kuranit. Kur ata i prunë Mesihut premtullahu selam ato qiqëra, atëherë ai i mori me vete dhe shkoi jashtë Kadianit dhe i hodhi në një pusë të braktisur dhe kthye nxitimsi pa kthyer kokën mbrapsht. Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu komenton se kur njerëzit e kritikuan këtë rrëfim, atëherë unë i pyeta personat që i kishin shënuar atë transmetim se pse i kishin ruar atë rrëfim, dersa ai i kundërvihe plotësisht sjelljes së Mesihut të premtullahu selam. Ky rrëfim tregonte se mjazallah edhe Mesihu premtullahu selam është marr me hajmalit. Kur u studiua ky rrëfim, u zbulua se dikush kishte parë një ëndër të tillë dhe kur u paraqit kjo ëndër para Mesihut të premtullahu selam, atëherë ai porositi që ajo ëndër të plotësoj edhe fizikisht. Tani, zbatimi një ëndre, fjalë për fjalë, është tjetër gjëndër sa kryerja e ati veprimi, që limisht është diska kretësisht tjetër. Nga njëherë, ëndra zbatohet në formën e saj fjalë për fjalë, që Zoti, nëse do të ndaloj shfaqjen e anës e saj të dëmshme. Interpretuesit e ëndrave shkruajnë se një ëndër që paralajmëron për ndodhin e diçkaje të pakëndshme, po të përmbushet fizikisht, atëherë ajo nuk ndodh dhe Zoti e konsideron të mjaftueshëm përmbushjen e saj verbalisht. Ne gjejmë shembull për këtë edhe në hadith. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kishte parashikuar se në duart e Suraka bin Malikut radhiyallahu anhu do të jenë bizylyket e mbretit Kisra. Ky vizion, nëse në një anë paralajmëronte për fitoren e Persisë, ndërsa në anën tjetër parashikonte shfaqjen e disa mundimeve dhe fatkeqësive nga persianët pas fitores së Persisë. Sepse floriri në ëndër nënkupton fatkeqësi dhe hidërim. Hazret Umeri radhiyallahu anhu, duke kuptuar domethënien e kësaj ëndre të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, e thiri surakën dhe e detyroi të vishte ato, ndryshe do të hante rrahjet e kamçikut. Ndonë se përdorimi i floririt si stoli është
është ndaluar për burrat musliman, por Hazrat Omeri radhiyallahu ta'ala anhu e detyroi surakën të vishte floririn, jo vetëm që të përmbushte fjalët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, por edhe për të shmangur anën negative të kësaj profetësie. Pra në këtë mënyrë Hazrat Omeri radhiyallahu ta'ala anhu u përpoq të sheshonte aspektin e hidhërimit dhe humbjen dhe humbjes të këtij vizioni të profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra kështu, nëse disa çështje parashtrohen pa treguar kontekstin apo parapavijen e tyre, ato shkaktojnë dyshime dhe ngatresa. Njëherë Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu gjatë një fjalimi të tij u bëri thirrje antarëve që të shmangen mosmarrveshjeve dhe konflikteve. Ky fjalim është mbajtur në vitin 1931. Ai tha se xhamati tashmë është në moshën e pjekurisë dhe ne duhet t'ia nënshtrojmë veprat tona besimit dhe dijes sonë fetare. Pastaj ai njoftoi për largimin dhe përjashtimin e njërit prej antarëve nga sistemi i xhamatit, pikërisht për shkak të arsyes së lart përmendur. Gjatë hutbes së dytë, dikush nga të pranishmit u qua dhe pyeti huzurin se si quhej personi i cili ishte përjashtuar nga xhamati. Një tjetër person që qëndronte pranë tij i tha se nuk lejohet të flasim gjatë fjalimit, pra gjatë hutbes së xhumas. Hazrat Kalifi i dytë rëndëtor në buzëqeshi pak dhe i tha se njëherë Mesihu premtuar selam rrëfente ngjarjen e kontrollit të shtëpisë së tij pas vrasjes së pandit Lekramit nga kontrollori i policisë Gurdaspurit. Kur kontrollori i policisë kalonte përmes një deri të ulët, ai u përplas me pjesën e sipër me të derë dhe u plagos keq. Ne i dham pak qumësht, por ai nuk deshi ta pinte atë, duke thënë se jam në shërbim tani. Pra, duke thënë se jam në shërbim tani dhe kjo nuk përputhet me detyren time. Atëherë, po ky zotri që ngriti këtë pyetje e kishte pyetur Mesihun e premtuar selam, huzur, a i binte gjakët i polici? Mesihu premtuar selam buzqeshi dhe tha se unë nuk ja kisha hequr kapelën e tij polici që ta kontrolloja këtë. Pra, kështu disa persona kanë shprehi të keqe që të flasin pa nevojë. Megjithatë, gjatë hutbes nuk lejohet që të bisedojmë me njëri tjetrin, madje edhe veprimi i personit tjetër që këshilloi për të heshtur ishte gjithashtu i gabuar, sepse të folurit me zë është i ndaluar gjatë hutbes. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu gjithashtu tregoi një barsalet se njëherë një person hyri në xhami, por namazi kishte filluar. Ky person përshëndeti me një salam të zëshëm, pra me zot të lartë. Atëherë njëri prej atyre që ishin në falje me xhamat u përgjigj me të njëjtin ton, aleikum salam. Një person që i qëndronte pranë i tha prap me zë, pse u përgjigje me zë? A nuk diti se nuk lejohet të flitet me zë në namaz? Si të qoftë, duhet ditur se edhe hutbeja është pjesë e namazit, andaj është ndaluar rreptësisht biseda gjatë hutbes, përveç imamit, i cili nëse e shikon të arsueshme mund të flasë me zë, ndërsa gjatë namazit, as imamit nuk i lejohet të bëj bisedë me dikë. Duhet të edukojmë edhe fëmijët tanë që tani në shtëpi, se ashtu si që është ndaluar biseda në namaz, po kështu ajo nuk lejohet gjatë hutbes së gjumas. سوائے کہیں بولنا ہو کسی کو روکنا ہو تو امام جو خطبہ دے رہا ہے وہ بول سکتا ہے, نماز میں تو امام بھی نہیں بول سکتا.
بچوں کو گھروں میں بھی خاص طور پہ اس بات کی ابھی سے تربیت کرنی چاہیے کہ جس طرح نماز میں بولنا منع ہے اس طرح خطبے میں بولنا منع ہے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.